Përshëndetje, miq Spektrum. Ka disa kohë që me historinë, sidomos me dokumentacionin dhe me njerëzit e mëdhej, të cilët na kanë lënë të shkruarën me dokumentacion, nuk jam marrë. Prandaj, po kthehem me anë të një botimi, studimi të Amedeo Gjaninit, që në vitin 1922, botuar përpunuar në 25 dhe botuar në mënyrë integrale, pastaj të plot, kresisht plot në 29, i cili flet për mi formimin e shtetit shqiptar, gjërësisht, por që unë ka marrë disa pjesë për pikrisht interesin tonë, Shkodrën, rrethinat e saj, marrëdhëniet me fuqitë e mëdha, e sidomos me konferencën e paqes e cila do të ishte rreziku më i madh që ka pasur ndonjëherë shteti shqiptar, që ka pasur ndonjëherë historia diplomatike, politike e shtetit shqiptar mbasi u caktua territori i saj 1913. E pikrisht Gjanini na jep tekst me mira informacione të mbledhura në mënyrë zyrtare pikrisht konferencës paqes, interesave të saj, ambasadorëve, shteteve të mëdha, ish Jugoslavisë, Malizisë, Serbisë, Italisë, Greqisë, dhe shumë e shumë emrave të mëdhej. Unë tash do vendosem para kompjuterit, sigurisht për të lexuar tekst disa të thëna të tija, po njëkohësisht edhe botimin e ti, për të kuptuar mirë se sa e rrezikshme ishte koha, dhe sa e domosdoshme dhe rëndësishme ishte pastaj, në fund, ndërhyrja e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe presidentit Wilson. Ndërhyrje e cila në mënyrë decizive largoi të gjithë grykësinë, jo vetëm të fqive, por dhe fuqive të mëdha. Ndiqeni emisionin. Përshëndetje, përshëndetje miq Spektrum. Në emisionin përmi historinë e formimit të shtetit shqiptar, përmi dokumentacionin, në përgjithësi, unë kam qenë kujdesshëm që të merrem jo vetëm me të përgjithshmen, dhe më thanë me territorin shqiptar, në disa prej emisioneve të mija, po në mënyrë të veçantë për Shkodrën. Jo vetëm si pas me, po si pas shumë studiusve, normal që nuk zotrohen nga ndjeja krahinarizmi në Shqipëri, Shkodra është pika kyçe në formimin, shtetë formimin e 28.000 kilometrave katrore që kemi sot. Me Shkodrën, rrethimin e saj dhe me konferencat e ndryshme, me takimin ambasadorëve, me konferencën e ambasadorëve, me konferencën e Londrës, konferencën e paqes, Parisin, me ambasadorët nga më të ndryshmit, nga formimin e ish Jugoslavisë, nga sulmet nga më të mëdhajat që kishin interesat e fqinjëve tanë. Shtetëformimi ka qenë jashtë zakonisht i vështirë dhe me aspirata nga më të ndryshmet. Një nga ato botime, shkrime nga më të besueshmit e mundshëm, edhe për faktin sepse vetë shteti ishte interesuar që Shqipëria të mos merrte trajta eliminimi territorial duke qenë se ishte fqinja përballë në Adriatik ose Italia. Lidhja e saj në një farë mënyrë para fillimit të luftës parë botërore në koncepte dhe koncesione me Austro-Hungarinë, dualitetet përmbi raportin që kishte me te, por edhe njëkohësisht interesat e mëdha me Shqipërisë, e kanë bërë një nga studiuset e mirë të asaj kohë, ose Amedeo Gjaninin, të botoi që në vitin 1922 dhe pastaj ta plotësoi në 25-ën deri në botimin përfundimtar të 1929-s, një nga studimet me plotësim të jashtë zakonshëm dokumentacioni mi 1.100 referenca nga më të ndryshmet, nga
nga autorët më të mëdhej, politikanët më të mëdhej të kohës, aktorët më të mëdhej të kohës, të cilët Gjanini i ka mbledhur në atë botimin e tij të jashtëzakonshëm. Sigurisht që kush do të interesohet e gjen, është shtetëformimi i Shqipërisë, sipas sigurisht mendimeve të tij edhe projeksionit të tij historik, por që kanë në fund të fundit disa botime dhe prononcime të cilatve nuk e çoj bën, nuk i interpreton dot ashtu janë. Un kam zgjedhur pak, shumë pak për të kuptuar se sa e vështirë ishte dhe njëkohësisht në lidhje me një veprim të madh mbi Shkodrën, territorin e saj, interesave për të aneksuar nga Jugoslavia ose nga formimi i shtetit midis serbëve, kroatëve dhe slovenëve, duke aneksuar dhe malin e zi, po me interesat e malit zi, po themi. Pastaj interesat e Greqisë, interesat e Italisë, ndërkohë që Austro-Hungaria kishte humbur luftën, nuk kishte më peshën e saj. Njëkohësisht aty dalin edhe disa prononcime të njerëzve të mëdhej të asaj kohe, ministrave të jashtëm, president, kryeministra. Dhe për më tepër del edhe roli fantastik i jashtëzakonshëm i presidentit Wilson. Praktikisht edhe në qofë se nuk është pranuar në po themi në historiografinë komuniste, aty e kanë pasur, gjatë diktaturës, aty i kanë pasur të gjitha ndërhyrjet, praktikisht Shkodrën dhe Veriun e kanë ndaluar si aneksim presidenti Wilson. Dhe për këtë ai është nderuar shumë nga bashkia e Shkodrës e atyre kove, ka pasur dhe rruga e emrin e ti, që ne sot nuk e përmendim shumë, por gjithsesi është nderuar nga bashkia e asaj kohe, formimit që në atë kohë, dhe në vazhdim. Megjithatë, unë tash do t'ju prezantoj një interes që për ne të gjithë është jashtëzakonisht i madh për ta ditur historikisht, dhe përpara me kam displayin e, sepse disa gjëra unë mund t'i them sigurisht, po është më mirë që ti lexoj ose ti kem parasysh për të mos gabuar në fjalët që vetë Gjanini, po njëkohësisht bie fjala për të cituar Wilsonën ose për të cituar Clemenceau ose për Lloyd George-in ose për të cituar aktor të jashtëzakonshëm që sigurisht unë nuk mund t'i maj mend edhe nuk mund t'i citoj dot. Amadeo Gjanini e fillon me Shqipëria dhe Shqiptarët, aspiratet e shteteve qije ishin krejtë ndryshme në Ballkan. Malizia aspiron të aneksoj territorin e Shkodrës, deri në Drinë, e të pushton të Shkodrën. Serbia aspiron të mërin një koridor në detin Adriatik, në Durrës, që tirin e kishte prekur, serbët kishin, ishin dalur në Durrës. Bulgaria aspiron të merte një pjesë territorit në Ohër, si pjesë Macedonisë. Grecia më në fund të aspiroj, uli pak kërkesën, duhet të thanë, të pushtoj gjithë Shqipërinë në jug, dhe në lumin Seman, ashtu mendonin. Grecia gjithmonë ka menduar se do të vijë deri në Seman. Dhe këtu kemi të bëjmë me traktatin dikur të paqes, po pastaj vim ke konferenca paqes, edhe këtu kemi të bëjmë me faktin që në 13-14 u caktua Shqipëria, teritori saj, dhe tani fillonin edhe një herë negociata si do ta shpërndajmë, si do ta çajmë Shqipërinë. Traktati i paqes i qëllimit 30 maj 1913, Turqia ka besuar fuqive të mëdha. Gjanini përcakton një diçka interesante për Turqinë. Gjermani, Austri, Francë, Angli, Itali dhe Rusi. Kujdesin për të rregulluar caktimin e kufive, pra kufit e Shqipërisë dhe të gjithë çështjet e tjera në lidhje me Shqipërinë. Neni 3. Kjo gjë që e njohën, është Shqipërinë si një shtetë në vete, dhe më thanë del që Perëndoria, Osmanlit e njohën. Nga qështë e nevojshme, vetëm caktoj teritori, pra, liej që këto fuqi ta caktojnë teritorin. Një zgjidhje e tillë, cila duke qartë, nëse marim parasysh vetëm artikullin 3 të traktatit, bëhet e dyshim që ofse shofim artikullin 2, si pas ti, në fakt, Perëndori Osman, ose Perëndoria Osmane, i dha të gjithë teritorit perëndorisë të ti një perëndim të linjës Enos Midia përveç Shqipërisë. Pra, është një dyshim i madh nëse ishte dorë plotësisht apo nuk ishte dorë plotësisht. Dhe këtë Gjanini e thotë. Por në përgjithësi pranon që në fund fundit perandoria ra dakord që fuqitë e mëdha të administrojnë dhe të hiqte një farë mënyre
suverenitetin. Dhe ishte 30 maj 1913, ishte fundi. Ishte vendosur me 22 mars. Fuqit e mëdha vendosin 22 mars që Turqia s'do ketë punë më me as me Shkodrën, as me Shqipërinë, as me pushtimin e dikurshëm të saj. Por me 30 maj ka ra dakord edhe Perandoria. Me të vërtetë, gjatë konferencës ambasadorëve në Londër 17 tetor 1912, 15 korri ka vendos konferenca e Londrës veprimtare e saj të 1914-s. U vendos që Shqipëria të vinte e themeluar si një principat sovrane, autonome, trashëgueshme nga djali i parë, po themi. Primogenito i thonë italian, por në përgjithësi kush ishte fëmia i parë mashkull. Do të ishte neutrale dhe në garancitë e gjashtë fuqive të mëdha. Do duheshin përjashtuar të gjitha lidhjet aktuale të sovranitetit që kishte me Turqinë deri në atë kohë. Ishte neni 1 dhe 3. Kontrolli i administratës civile dhe i financave në Shqipëri u besua Komisionit Ndërkombëtar, i cili funksionoi për një farë kohë dhe merr fund me vitin, po e sqarojmë më vonë. Përbër nga delegat të gjashtë fuqive dhe i delegat shqiptar, fuqi të cilët do të zgjasin 5 vjet, por ato mund të rinovohen në rast nevoje, neni 4 edhe 5. Ishte ndërtuar, po themi, kushtetuta e parë e shtetit në thojës dhe them sovran shqiptar. Komisioni duhet mandatuar të hartonte një projekt të detajuar organizimit për organizimin e administratës, po themi, edhe principatës. Funksioni autoritete kombëtarës dhe sidomos gjandarmeria duhet komandoj nga yllet suedezve. Tashti vim në momentin që ka mbaruar Prince Vidi, lufta, bëhet lufta e parë, ai nuk e mban dot, jo vetëm atë, por nuk mbajti dot as, po themi, as përplasjen që kishte brenda për brenda. Do të marrin vesh intrigat që kishin sa të pasha, intrigat italianëve, intrigat e malazezve, intrigat e sërbve, intrigat e grekve, të gjithë intrigat e botës, edhe për më tepër luftën e parë botërore, as kërkush nuk i dha parë, nuk e mbështeti shkurt nga një princ, po themi, gjerman i mrekullueshëm, mori valizhet dhe u largua. Të shi po shofim në 17 detor, duke filluar nga 1913, çfarë ishin aspiratat që kishin komshit tanë. Aspiratat e Mali Zi, dhe këto jepin të gjitha në me gjithse së shazgjë Mali Zi, po thuaj nuk përfajsohet askunë edhe aji, sepse kemi të bëjmë me ish Jugoslavinë që sa po formohet. Dilte me aspiratat e dikurshme ti dhe parashtroheshin si për tavolinave dhe poshtë tavolinave. Sidomos ishin aspiratat për Shkodrën. Në 13-ën, sigurisht që Mali Zi u largua dhe mbaruan aspiratat për Shkodrën. Serbia nuk mori asnjë qasje, po themi, në Adriatik, nuk doli fare në det, nuk e lanë të dilte në det, por si këmbim, me që Shkodra mbeti në teritorin shqiptar, në një farë mënyre, ky teritor është edhe sot, me shumë pak dallime, Serbia mori Prizrenin, mori Gjakovën, mori Pejen, mori Prelepin, Greqia nuk mori pjesën e jugut që pretendonte, deri në Seman, por mori Janinën, sigurisht. Më 10 prill të 1914, Komisioni Ndërkombëtar i miratuar në Vlorë, statu si i famshëm i arenisë me 216 artikuj, ishte më shumë se një statut, ishte një lloj ligji organik formimit të legjislacionit shqiptar. Sipas statutit Vlorë, Shqipëria u ngrit si principat kushtetuese e trashëgueshme në garancinë e fuqive të mëdha. Princi u ngrit në fron, por fuqit, që me thanë, fuqit e mëdha detyruan një farë mënyre, që edhe Rumania që mbeti e paknaqur, edhe Bulgaria që mbeti e paknaqur, Serbia që mbeti e paknaqur, Greqia që mbeti e paknaqur, në një farë mënyre të thonë po në njohje në një shteti sovran të shqiptarëve. Aty nuk mund të thojë Shqipëria, se sa duhet të thonë shqiptarët. Ta shivim ke pakti i Londrës. Mali Zi kishte, po themi ato, aspiratat e jashtëzakonshme,
shtynte në përmjet, jo vetëm serbe, por në atë kohë fillonin të ishin me të, dhe mbaronin duke qenë me të edhe kroatët, edhe slovenët. E pretendimet më dha ishin për Shkodrën. Ai Marizim pretendonte edhe Hercegovinën, si më than, por Hercegnovin, sipër, por pretendime territoriale prezentuar në konferencën e paqes, kishin delegatin e tyre, i cili herë dëgjoi, herë nuk dëgjoi, herë ndigjonin, herë i thoshin jo, rriti, do të dëgjojmë. I cili i shprehte dhe Gjanini i thotë në mënyrë platonike, sepse ai nuk është se tregohesh agresiv, sepse sigurisht do t'i thonin dil jashtë, por gjithsesi ishin shumë të zotët që ta ose atë konferencë të madhe që po bëhej. Në Këshillin Suprem pikërisht në këtë rast të këtij lloj pakti. Ata ishin përjashtuar, por kërkesat nuk u morën asnjëherë në konsiderat, me gjithë se u dëgjuan, u bën të dëgjushme më tepër duke lodhur veshët e të gjithëve, kaj shumë. Delegacioni Jugoslav kishte ato të vetën, nuk dhjenë të padobishme krejtësisht ato fjalë që kërkonin dhe që kishin lidhje të dyshimta midis pranimit, demek në thojza, të teritorit dhe pastaj aneksimit, kërkonin copën e tyre dhe kërkonin në përmjet Malizie dhe Serbisë, po themi. Pretendimet e mbështeten nga pretendimet në përgjithësi mbështeten nga delegacioni jugoslav ose Federatës Serbo-Kroate Slovene. Kështu quhej. Nuk ishte akoma një Jugosllavi e mirë ngritur. Ka një përkujtimore dhe këtë na e zbulon Gjanini. Shpeshherë nuk e kanë dhënë këtë lloj përkujtimore. Nuk e kanë sqaruar mirë. Këtë e ka Jovan Plamec, dhe i thot presidenti i Këshillit Malizi. Ai e shpreh dhe është mbështetur nga shumë nëntë. Në 5 mars të 2019, ku pika kryesore ishte aneksimi i Shkodrës dhe territorit për rreth Malizi, jo vetëm i Shkodrës, po ishte territor shqiptar, i gjithë territor shqiptar. Në këtë promemorje dhe përkujtimore, ju kujtohet se Malizi pushtoi Shkodrën në 1913. Ishte ajo marrëveshje. Dhe ishte marrëveshje e pandershme, sepse ishte vendosur që Shkodra, që me 22 mars, nuk do t'i dorëzohesh Malizi. Megjithatë, ai del në 1919 në konferencë dhe me këtë paqes, se ne e kemi pushtuar Shkodrën. Politikisht është e jona. Imagjinoni deri ku shkoi. Në një konferencë paqe. Dhe atë vit, thot, Austria, përmes ministrit të saj, ose ambasadorit në Cetinj, Baron Kizel, propozoi të njëjtë të drejtën në Malizi, nëse ai do të kishte rënë dakord, do të thonë Malizi do të kishte rënë dakord për neutralitetin të lumi lovce. Kështu thot ai, dokumenta nuk nxirrin, po si zakonisht e kanë në mënyrë interpretative, e thonë me gojë. Kështu më tha mua ambasadori austriak, austro-hungarise, të asaj kohë. Austro-Hungaria atëherë, jo vetëm që kishte pushtuar Malin e Zi, po ishte duke luftuar me Serbinë në mënyrë kaq të ashpër sa kishte 10 mijëra viktima, kishte shkaktuar 10 mijëra viktima. Dhe një ambasador i tillë mund t'i thonte sipas Plamenac, jo, mund ta merrni Shkodrën, jo, mjafton që t'na rregulloni Përshpëtan, malin, një mal aty, një ku dihem se ç'ishin, një territor i pakuptimt. Imagjino çfar politike, çfar diplomacie luaj në dyert e mëdha të konferencës paqes. Gjithashtu, po në këtë promemorie përkujtimore, ne thotë e kishim në vitin 1915 këtë territor. Territori i Shkodrës dhe Drini ishin tona. Dhe janë mohuar Malizi. E drejta e madhe për mi Shkodrën, në të vërtetë është e drejta pa diskutueshme, thot, për arsye historike, geografike, strategjike, etnike dhe të lirisë në përgjithësi. Unë po mundohem që t'ja bëj si prallë, por në fakt është e shkruajtur. Plamenac, thot, shikoni, thot,
se Shkodra ka formuar malin e zi. Sot mund të interpretohet në njërë tja zakonshme kjo. Është djepi i civilizimit sërb. Nuk kanë thanë vetëm që Kosova është djepi jonë. Jo, kanë thanë në 1919 në konferencë të paqes, Shkodra ka formuar malin e zi. Është Shkodra, pastaj është mali i zi. Momentet më të dukshme të Shkodrës tot, për memoria dhe për kujtimoria janë të lidhur me historinë serbe. Shqiptarët nuk kishin asnjë funksion në historinë e qytetit. Kur? Një botim zyrtar, ma di shkon aq larg sa thotë se Shkodra është po aq shqiptare sa është Alsas-Lorena gjermane. Kishin humbur luftën gjermane dhe ky mund flitte. Kishin vite. Kaq të përkohur në perversitetin e tyre diplomatik dhe historik sa bënin presion për mbi, sigurisht për mbi francezët që i kishin miq, për mbi britanikët të cilët sigurisht nuk ishte se kishin në një sundim kush e di çfarë, vetë se kishin problem të madh që edhe në konferencën e paqes do t'ju shkelte kama në banane, edhe sidomos sharra ngosht, sepse sapo ishin futur amerikanët. Dhe ta shofim më vonë. Nga pikpamja geografike Shkodra dhe avërsia saj përbëjnë me Malin e Zi një unitet pandashëm. Thot për memoria. Shkodra është për Malin e Zi ajo që është një derë shpije. Është derë shpije, se kujtë është shpis. Shkodra është derë shpis. Kjo është pjegon, më dhënë, rëndësine madhe, strategjike dhe ju mundohështë që ti thuash gjithë delegatëve, gjithë ambasadorëve që shikoni se po bëni një nga padrejtësitë më të mëdha. Mozotrimi i Shkodrës e bën Malin e Zi vazhdimisht të kërcënohet si nga brenda dhe nga jashtë. Domethënë mund të jemi gjithmonë të kërcënuar dhe gjithmonë në destabilitet. Nga pikpamja ekonomike, zotrimi i territorit të Shkodrës është absolutisht i nevojshëm për Malin e Zi, nuk mund të jetojmë dot. Pasi është e vetmja rrugdalje. Posedimi i Shkodrës do të lejojë rregullimin e rrjedhës së Bunës, përkatësisht rehabilitimin e një territori të madh si ai i Zetës. E sigurisht që Zetë, Mali i Zi, po Zetës me kuptimin serb. Afërsisht, dy palçe dhe të vëllezërve siamez. Me pak fjalë, zotrimi i tij përfaqëson të gjithë ardhmen e Malit të Zi. Përveç kësaj përmemore, përveç delegacionit dhe kryetarit të delegacionit, po themi të Malit të Zi, kemi dhe aspiratat jugoslave në konferencën e paqes. Pikpamja e Serbisë, Kroacisë, Slovenisë për çështjen e Shkodrës u ekspozuar në një memorial veçantë zyrtar të 13 prillit 1919, e nënshkruar nga Andrea Radović, Radovan Bošković dhe Ivo Vukotić. Po, ju dha të gjithëve, dhe u lejua. Kjo u lejua në mënyrë shumë dashurore si nga francezët dhe nga shumë të tjerë aty, përfshi dhe britanikët. Ndërkohë që italianët ishin tepër të kujdesshëm në këtë drejtim, thotë Gjanini, sepse e dinin që në një farë mënyrë kërkesa është për të dalë në bregdetin e Adriatik deri afër Italisë, dhe kjo sigurisht që nuk do të liverdiste kurrë. Tashi, kjo përmemorje e Jugoslavisë, mirë Mali i Zi, po e Jugoslavisë, po themi pa Malin e Zi, vetëm serbët, kroatët dhe slovenët thonë. Nga pikpamja gjeografike, liçeni i Shkodrës dhe Buna përbëjnë dalin natyrore të Malit të Zi në detë. I kishin një pjesë të detit, e donin edhe medaljen me anë të Bunës. Nga pikpamja historike, thot Gjanini, duke hapur për memorien me dokumentacion, bile, aje ka në gjuhë originale dhe në frëngjisht, sigurisht dhe në italisht. Duhet në mbajt mëndë se Shkodra ishte qendra e Serbisë së Zetasve dhe luajti një pjesë të rëndësishme domenin e dinastisë njëmanve. Nga pikpamja etnografike, emrat e fshatrave, kostumeve, përdorimi i gjuhës e tjerë zbulojnë se popullësia është fillimisht slave dhe është denacionalizuar nga Turqia.
as duan t'i din fare, dhe këtë dalin në konferencën e paqes, se kjo zonë ka shqiptar. Nuk i njojnë, nuk i ka njohur, dhe janë një pjesë që nuk i njojnë edhe sot e kse dite. Nuk i njojnë edhe sot e kse dite. Nuk mund t'i njojnë edhe ajo pjesë e ati nacionalizmit mbetur, sigurisht që bazohet edhe sot, me gjithë se është krejtësisht kot, por peshon edhe sot e s'ka e dite, duke mos njohur në asë një loj rrethane teritorin shqiptar, banuar me shqiptar, me adënë shqiptare, në asë një mënyrë, si Shkodrën, periferit e saj, dhe periferit rreth malit zi. Jo, janë të gjithë thotë sërb dhe malazes. Nga pikpamje politike kujtohet se Shkodra ishte okupuar edhe këta po të njëjtën punë. Shkodra ka qenë okupuar në 1913, thotë 1915, pse po na e merrni? Ne kemi marrë me forcë. Në atë kohë akoma interpretoheshin faktet e marrjes me forcë, pushtimi si pronësi. Sot në 2021-shin këtë nuk e pranon askush, po themi. Megjithatë, kufiri i forcës nuk dihet se ku shkon. Por në atë kohë ishte jemi mas luftës parë botërore, e pranon gjithkush, e kam pushtuar, thot. Është një pushtimi imi pse ta heqim, e kam marrën me zotësi. Dhe kjo përmendet edhe në një konferencë paqe. Dhe më thënë, lufta bën ligjin edhe në paqe. E mendimin e sërbëve, dhe në kohë, thot, imagjino, kjo përmemoret edhe në kohë të Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, kufiri Shqipërisë ishte deri në Drinë, s'kishte punkte. A pikpamja ekonomike, Shkodra është natyrshme. Drejt malit zi. Është dalja malit zi dhe është naturalitet, është natyrore, thot me Shkodrën. Është e Serbisë vjetër, edhe një pjesë e Maqedonisë. Po që, futesh edhe Maqedonia. Zotrimi bund do të lejohet që të rregullohet rrjedha, rikuperimi territori dhe shfrytëzimi i tyre. Si forca ujore, po themi, ne do stabilizojmë, thot, është do zhvillojmë ekonomikisht. Më në fund, posedimi i Shkodrës të lejohet krijimin e Gurullës Danubio, Danub Adriatik, e ta merë nga Danubi, e ta binin dhe poshtë Adriatikut. Ata në Malazezë që përmbajnë Jugoslavisht që shkruen dhe që qarë se do të ekspozojnë dhe fillojnë pikën e pikpamis Malazeze. Si dhe gjofë, ne do të shojmë se gjatë negociateve, diplomatet shfaqin dëshirët e vërtet Jugoslave, ishin jashtësisht politikisht qartë tët, pas ekranit abstenimit nga çdo pretendim. Pra, në një anë thoshim na, s'kemi ne pretendim të madh, duhet bërë një shtet shqiptar, pastaj thoshim mirë, bëni shtetin shqiptar, po këtë pjesën e Shkodrës, rrethinat e Shkodrës shu, janë tona. tipikisht po themi diplomacia e luftës, etno kriminales për sa i përket shekujve që zotrohte edhe konferencën e paqes. Po prej tyre rrjedhët që Jugoslavia, si një program mesatar, ishte deri në Drinë, si program minimal për korrigjimin e kufirit. Kurse maksimalin e kishin ta merrë në Shkodër deri poshtë Lezhës. Tashi kam një kam diçka interesante, diskutimet në konferencën e paqes. Në memorialin e dërguar në konferencën 8 janar 1920, delegacioni jugoslav vurese mandati italian për Shqipërinë ishte plot rreziqe. Kërkonte në çdo rast korrigjim të kufive, duke filluar nga lindja e liçenit të Ohrit, duke ndjekur vijën e pellgut të Imbledhës deri në Prizren, dhe më pas duke vazhduar përgjatë Drinit të Zi, bien sovereteti i Serbisë, Kroacia, Slovenia. Fiset e Kelmendit, Kastratës dhe pjesa e Bregut djatë në Bunës. Aty ku zgjidha nuk u miratua, siç duke e preferueshme nga ajo. Pavarësia e Shqipërisë, pretendoi i gjithë rajoni veriorë deri në rrjedhën e Drinit në Shkodër, mi cilin Serbia mburej me të drejtet e lashta që formon një njësi geografike me malin e zi. Dhe më thonë, filloj në një farë mënyre me shtysa të jashtëzakonshme të pretendojnë edhe kur duhe, nga herë, mas se kanë bërë mirë, kështu, edhe kur duhe në herë në e fuqi e madhe të thotë, shiko, hajtë se po ju lëshojmë të, ju vetëm që nuk merrnin vesh, po edhe pretendimin më të vogël e kishin kërkesën më të madhe të mundshme. Dhe më thonë,
Edhe në qofë se ti, e, si fuqi e madhe, thoshe mirë, po jo japim këtë, këtë copë të vogël Shqipërisë, thot jo, minimumin ne kemi këtë copën e madhe. Dhe si përfundim, spakut nga 1913 nuk, nga 1913 nuk morën në zjef. Kishin diçka që, dikush mund binde dakord, në nëzë aty që në fund-fundi dorëzohej Shkodra, liçeni i saj, me që kishin dhe shumë micën, edhe t'i jepesh një autonomie zjeruar Shkodrës, një autonomie e veçantë. Kjo bizedoje. Po dhe këte sabotonin si veta ta dhe tjerët, duke thënë që është më mirë që ta marrim, jepni edhe Greqis, jepni edhe Italis, edhe lërin Shqiprin, Tiran, Durrës, duke bërë kështu që në përgjithësi edhe fuqit e mëdhatë të gjindes që pare një pa aftësie që të përbalonin do të gryksit e fqinjve. Një nga çështjet fantastike të cilët i nxjerr Amedeo Giannini është edhe një nga pikat më të këqija të një prej personave të cilët në fund fundit nuk është se ka qenë për çoptimin e Shqipërisë, por që në këto konferencë i shtrënguar shumë nga shtysat e mëdha ka rënë dakord që të bëjë edhe një të keqe në raport me Shqipërinë. Në mbledhjen e Këshillit Suprem të 10 janarit 1920, Lloyd George bëri të kuptohej, la të kuptohej, por nuk është me letra, është no paper, sigurisht, si ishte pro caktimit të Shkodrës në Jugoslavi. Kur thonë la të kuptohej, do më thonë duhet mungoj akuza që ra dakord, diplomatikisht. Thjesht ka hedhur një grep për të kuptuar se ku shkon gryksia e jashtë zakonshme e fqinjve tonë verjor, sigurisht në vitin 1919-1920, gjatë konferences paqes. Në memorandumi italiant të 3 janarit, mandati italisht me Shqipërisë dhe sovereteti me vlorën, për kufit në veri dhe lindje Shqipërisë, respektimi i kufive të vitit 1913. Në fakt, Italia shtynte për këtë çështje, shtynte sidomos duke pasur parasysh jo vetëm Shkodra, po dhe pjesën e popullsisë katolike, malet, malësia, mirditët, mirditësit që i thoshin atë kohë, edhe malet tona. E kuptonin që po të largosh Shqipërinë e tillë, nuk e bërë kur gjë tjetër, pastaj edhe ke shpërndarë atë në mënyrë të jashtë zakonshme. Po kishte edhe aleatët që kishte gryksinë e grekëve, grekët vazhdonin me Venezelosin deri në Seman edhe si për Semanit bide. Edhe në këtë rast do binin ndesh në mënyrë të jashtëzakonshme, në një farë mënyrë edhe me grekët. Megjithëse u thoshte një merë një vlorë. Po, ja, Gjirokastra, Korça, Antonët, në pjesa e Sarandës, që kërkoni, do të ndajmë bashkë. Korfuzi, një ka Ishulli, Sazani, është i juaj, i dakord, por kjo pjesa tjetër është e jona, dhe i binde që nuk e di se që do mbete, nga ndarjet tila, gryksit tila. Propozimet tjera në konferencën e paqes, në seancën e 12 janarit 1919, Këshilli i Lartë i thirrën në Paris, Trumbich i kushtoi vetes një fjalim të jashtëzakonshëm të madh për një kohë gjatë, çështja shqiptare duke përsëritur në tepër çfarë kishte ekspozuar në përkujtimore. Ja dhan fjalën. Megjithëse i ndigjuan i pan, e kuptonin që janë të paarritshme, po do fliste. Dhe të nesërmen, kjo është skandaloze, një propozim anglez sugjeroi largimin e Jugoslavisë të korridorit përgjatë Drinit dhe një porti në Bun. Ky nuk është me fjalë. Prandaj thuhet që edhe Lloyd George nuk e tha, po tentonte t'ju bënte qefin me gjëra të vogla. Nërsa këtu kemi një propozim anglez i cili është me paper, është me letër, i cili ka sugjeruar largimin, kështu quhet, ai territor shqiptar që formuan 1913, do të largonin krejt Bunën, praktikisht ke larguar Shkodrën, edhe korridorin e Drinit, duhet lejohesh një port në Bunë, ta kishte Jugoslavia ose Mali i Zi, me garancitë që lidhja do të vendoste, lidhja komeve që do të vendoste. Pra, ju japim, ju marrim, do t'i keni këtë,
kylqimi i vogël, ajo që shiko, mos e hapni gojën shumë sepse ne nuk mund t'ju japim kaq shumë sa kërkoni ju, po s'paku t'ju japim gjë të vogël pranojnë dhe po e mbyllim këtu diskutimin. Nëse njëti ka vur në duke nevojën e një Shqipërie të pavarur, por e asistuar, pasi nuk mundet të jetojë vetvetiu. Si më italianët në një farë mënyrë pranonin tezën e tillë që akoma nuk kishte kushte politike dhe njerëz të tillë Shqipëria sa të krijonte. Megjithëse po vinin kushtet shumë mirë sepse po vite 1920 po krijohesh 21-shi, 1920 ku do të krijohet shteti shqiptar dhe shqiptarët jo vetëm që u bën zot, po u bën kaq shumë zot sa u pranuan shumë shpejt në lidhjen e kombeve. Në vend të kësaj, nga niti vim ke Clemenceau dhe këtu vim ke francezët. Në vend të kësaj, thotë Clemenceau paraqiti një projekt specifik të ndarjes, sipas cilës e gjithë Shqipëria e Veriut me Shkodrën dhe Bregdetin deri në Shëngjin të shkonte Jugoslavisë. Gjithë Shqipëria e Jugut me Gjirokastrën dhe Korçën të shkonte ke grekët, Clemenceau, dhe pjesa qendrore u mbajt e pavarur për mandatin e Italisë. Clemenceau i thot praktikisht Shqipërisë dhe për ndërhyrjen e madhe që në fund fundit ju çoi nervat shumë të gjithëve për një herë, sepse sado që u mundonte që ti kënaqte këto fuqi ose këta fqin, ato të mbeteshin sërish të pakënaqur. Propozimet e tjera. Në seancën e 13 janarit u ekzaminua propozimi Gustav për të njohur vlorën e Italisë, e pakti i Londrës, pa sa kohë Shqipëria e Veriut u caktua në Jugoslavi me një regjim autonomie, do të japim autonomi thotë. E barabartë na të garantuar në kolonët e një ngjashme diku në një vend tjetër, në Karpate. U dëgjua traktati i Germanos dhe i Venizelosit. Kishin biseduar grekët dhe italianët, nuk kishin marrë vesh, po pra bënin muhabete e kot, muhabete diplomatike. Këngullë caktimin e Shqipërisë si jugut në Greqi, brenda kufit përcaktuar marveshjen e përcaktuar, Titonit, dikur. U vendos që Italia do të kishte mbajtur Vlorën, pakti Londër do të kishte edhe mandatin dhe mi Shqipërinë, Shqipëria e Veriut do të ishte caktuar në Jugoslavi, ndërsa gëzonte regjimin e vendosur autonomisë si në Karpate, Shqipëria e Jugut do të ishte caktuar Greqisë sipas linjës propozuar nga delegatët francezë, kemi të fjalën me Clemenceau, dhe britanikët që i shkonin mrapa por nuk ishin vendosur firmë, duke lënë grekëve Koricën dhe Gjirokastrën, korrigjimi i kufirit lindor ishte i përjashtuar. Bertelot i kishte gjetur të padrejta. Por në 14 janar, pasi që Trombic vazhdua në këtë kërkesë, madje kërkuan që Shqipëria të ishte neutrale dhe çmilitarizuar, por e donin ashtu sikur e donin ato. Prap gërkësia atyre nuk zinte vend, domethënë, edhe në përpjekjet diplomatike, edhe pse ju jepe ata sa ju jepi diçka që mund t'juash e vogël, gërkësia e shkonte, jo, dua më tepër. Në përgjigje në 20 janar, delegacioni Gustav vazhdoi arsyet e tij. Ndërsa delegacioni shqiptar, pasi protestoi në shënimin e 12 janarit kundër çdo amputimi, çarje, prerje territorit të Shqipërisë, duke shprehur zotim që do dëgjohet për të ekspozuar pretendimet e tij legjitime, pasi janë formuar për vendimet e miratuara shprehur në një shënim pasues të 15 janarit. Pra, ai delegacion shqiptar i asaj kohe, të cilët në fakt po bënin përpjekje titanike dhe me anë të ndërhyrjeve të mëdha që i bënin fuqive të mëdha, normalisht me anë të njerëzve me influencë, me njerëzve që sigurisht kanë punuar për pavarësinë e Shqipërisë, i merrnin vesh të gjitha këto përpjekje të jashtëzakonshme, të cilat sundonin në atë kohë, sundonin në mënyrë të jashtëzakonshme gjithë konferencën e pas. Vim ke presidenti Wilson. Në shënimin e 10 shkurtit, Wilson vurin duke, se ndërsa në memorandumin e 9 detorit, e mbajt kryesisht uniteti i shtetit shqiptar, në atët 15 janarit, popullsia shqiptare është ndarë. Pavarësisht nga rregulli i promovimit të përparshme midis tre fuqive të ndryshme të huaja. Pa Wilson, presidenti Wilson i thotë: "Ore, ç'është kjo? Sikur jemi marrë vesh një herë për ndarjen. Pse ky amputim, se këtë përdor edhe ai?"
dhe shqiptarët tu kishin bërë, po themi, shqiptarët e Amerikës në atë kohë, pas kanë bërë kryveprën e kryveprës, ajo dërgat e jasht zakonshme, ajo mërgat e jasht zakonshme shqiptare kanë ndërhyrë deri në Senatin, deri në Kongresin Amerikan, deri ke presidenti i famshëm Amerikan, i cili mban qëndrim, i shef që i bëjnë cicmic këta tipat në diplomacinë evropiane, i thot, sigur po luani më tepër se sa duhet. Në memorialin e 14 shkurtit, të dy kryeministrat aleat i përgjigjen Wilson duke thënë se klauzolat për Shqipërinë, se ata nuk ishin kundër interesave të po themi ish Jugoslavisë. Po edhe popullish shqiptare ju jepet e drejtë, më thanë, nuk është se do t'i mohojmë të drejtat. Meqë ata nuk kanë krijuar një qeveri të qëndrueshme, ishte dukur më e përshtatshme të besojë përgjegjësia e qeverisës të atyre dy pjesëve në Italisë, në Jugoslavi dhe Jugoslavisë, dhe e kishin konsideruar të gjithë si Shqipëri. Do më thanë, nuk është se ne fillojnë të ashtirë të rënditën edhe thonë që nuk është se ne duham të coptojmë, ne po mendojmë që në një farë mënyrë ta organizojmë mënyrë tillë që të vetë qeverisen. Ndërko që këtu po fillon vetë qeverisja dhe dëshira për qeverisje. Duhet nështruar edhe sistemit mandateve, do më thanë, njëherë ta ketë njëri në herë tjetë, do më thanë, tërhiqen në pozicionin që shiko, ta ndajmë dhe mori fund kjo punë. Edhe, pa tjetër që ne do të bëjmë të mundur i përgjigjen presidentit Wilson, që ti japim knajsin popullë shqiptar për aspiratat det unitetit dhe një qeverie autonome. Presidenti përgjigjet me 25 shkurt. Kemi fjallën me super presidentin Wilson, që ne pa tjetër duhet ja ndërtojmë atë përmendoren më të lartë se sa po themi ndërtesën më të lartë që kemi. Sigurisht, sepse me anë të forcës shtetit të ri që po e kupton të çdo kush që ishte superfuqia e vetme e botës edhe në atë kohë po mbronte interesat e shqiptarëve, jo vetëm të nëpërkëmbur, por që ishin bërë plaçk, treg, plaçk territoriale, plaçk njerëzore. Pra presidenti u përgjigj me 25 shkurt duke mbajtur shënim me kënaqësi që qeveritë aleate për tërheqjen e vogël që kishin bërë, nuk e humbën nga sy interesat e ardhshme dhe mirëqenien e popullit shqiptar. E jep tekst Giannini. Sigurisht është një italian, edhe në normalisht në fund ai deri në 22-shin kur e ka bërë, nuk do ishte kundër shqiptarëve, përkundrazi, do ishte pro shqiptarëve, pro interesave italiane, sigurisht. Por do të ishte edhe pro interesave shqiptare. Nuk do donte kurrë që Shqipëria të coptohej dhe që fuqi të tjera, sidomos slave, serbe, edhe me influenca ruse të dilin deri në Adriatik përballë tyre. Dhe këtu tash sqaron mirë edhe pozicionin e presidentit Wilson, i cili thotë që më vjen mirë që nuk i humbët nga sy interesat e ardhshme dhe mirëqenien e popullit shqiptar. Gjithashtu kuptonte se pjesa, tre pjesët e Shqipërisë, ato që pretendoheshin, mund pranoheshin me kënaqësi nga qeveria jugoslave. Por ai me forcë kundërshtoi atë që mund dëmtojnë shqiptarët për të kënaqur jugoslavët, siç ishte në të kundërt me atë që dëmtojnë jugoslavët për të mirën Italisë. Bileri italianëve i bitën ndesh. Ma, kemi të bëjmë me një person parimor të jashtëzakonshëm, i cili është Woodrow Wilson. Ai shpreu mendimin se vështirësitë midis të krishterëve dhe muslimanëve do të ishin rritur duke vendosur në dy rajone në kontrollin e kombeve që nuk kanë të njëjtën gjuhë, të njëjtën qeveri, të njëjtën fuqi ekonomike. I sqaron në mënyrë të qartë, domethënë Wilson ishte krejtësisht i qartë se çdo të ndodhte. Në fakt, po të bëj ashtu si kërkonin këto. Në 28 shkurt, aleatët pranuan dhe objeksionet e presidentit për rreth ndarjes së Shqipërisë. Tashmë, ato çështjet e tyre, jo po marrim këtë, po ndajmë këtë, kishin kohë që këtë punë bënin, unë po marrë këtë, ti po i merë atë, ne po bim dhe akord kështu, ne po e ndajmë 3 pjesë në 4 pjesë, marrin fund me njëherë. Presidenti Wilson i shuan të gjitha duke thënë që unë
Gjën e parë kam interesin dhe mirëqenien e popullit shqiptar. Qëndrojnë kështu si gati-gati të pavendosur, por në një farë mënyrë të friksuar, sepse këtu tash do bëhesh çështje më tepër ndërkombëtare se sa evropiane. I bëjnë edhe një herë një si më thanë koshiencë, ose po themi, fusin pak ndërgjegje në punë, ndërgjegje nga frika ose nga detyrimi për situatën. Për të bërë të mundshme atë satisfaksionin e të gjithëve, gjatë që nuk ishte e mundur, do të meqet një gjithë pa qef. Por njëkohësisht edhe atë dëshirë të mëdha të popullit shqiptar për një qeveri autonome, që duke marrë në konsideratë, më thon, interesat jetësore dhe interesat e të gjithëve, por pa filluar sigurisht të merrin copa nga Shqipëria. Duhesh patjetër thotë që të kishte Jugoslavia një dalje në Adriatik, në si më thon, kërkonin që të kishte një dalje në Adriatik në rajonin e Shkodrës. Sidomos konkludonin duke thënë që do të bëjmë presion atyre qeverive të interesuara që të konformohen me njëra tjetrën, të i mbajnë ato konformime, po themi, si aspirata në të drejtën e shikimit të amerikanëve. Pra futet tashmë Amerika me rol të jashtëzakonshëm, qendror, të fortë, të padiskutueshëm. Dhe në një farë mënyrë të drejtë, duke deklaruar që unë do mbroj të drejtat të gjithëve, jo vetëm atyre shqiptarëve, unë këto drejta i di, po sigurisht do mbroj edhe drejtat e juaja, po këto drejta duhen ndarë, me që janë të drejta, me drejtësi, dhe këto janë fjalët tekst të presidentit amerikan. Tashi, me që këta i thanë kështu, presidenti ju përgjigjet në 6 mars, duke vëzhguar se çështja shqiptare nuk duhet të ishte futur brenda në diskutimet direkte të Italisë dhe Jugoslavisë. Gjanini tashma qartësohet, qartëson edhe ai vetë, duke marë si shkak forcën e jashtëzakonshme të një gati urdhri amerikan, duke thënë që Jugoslavia dhe Italia nuk bizedojnë më për çështjen shqiptare. Sepse nuk do ta zgjidhin kurrë, sepse kanë interesa të çuditshme, të ndryshme dhe që nuk mund të marrin zgjidhje kurrë. Kjo është përgjigja pa diplomaci. Duke deklaruar edhe një herë, edhe për më tepër, që nuk do të aprovonte asnjë plan që i jepte Jugoslavis kompensime territoriale në veri të Shqipëris duke i hequr diku tjetër. Pikërisht për rajonin e Shkodrës dhe pikërisht për veriun e Shqipëris, i cili një farë mënyrë ishte trajtuar në 1913. Dhe këtu kemi të bëjmë me një urdhër ose me një vullnet të jashtëzakonshëm të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe presidentit amerikan. Duke përjashtuar Italinë e Jugoslavinë, imagjino se sa do pyste për të tjerët, dhe në këtë rast merr fund edhe Clemenceau, po një farë mënyre merr fund edhe Lloyd George me atë dyshimin, po japim 5%, po japim 10% ose po japim 30%, por nuk po japim 100%. Presidenti amerikan i jep fund këtyre diskutimeve dhe me marrin fund këtyre diskutimeve që ndronë sidomos në pazardhekun e konferences paqes edhe çështja e Shkodrës, Kufirit, Bunës, Liçenit Shkodrës, të cilat me gjithë se u caktuan një farë mënyre në 1913 në konferencen e Demek paqes, u bën të gjitha përpjekjet e mundshme për ta bërë Shqipërinë jo vetëm Tiranë-Durrës një Shqipëri kërcisht vogël, po ndoshta as Tiranë-Durrës. Shkuan deri aty sa ta eliminojnë komplet si territor.
Në këtë rast, ishte një nga veprimet më domethënëse, më të mrekullueshme dhe më të dukshme qartë në mbrojtje të shqiptarëve. Në mbrojtje të Shkodrës, në mbrojtje të atij territori, mirë apo keq, dhe më shumë keq se sa mirë, të formuar në 1913, të asaj principate të 1913-ës dhe 14-ës, të cilën 1918, 1919, 1920 tentoi me anë të konferencës Paçës ta eliminonte fare. Dhe këto dokumenta në një farë mënyre ne duhet i kemi të qarta aty. I gjithë krijimi i shtetit shqiptar ka shumë të tjera për mi territorin e jugut, për mi interesa të tjera, për shumë takime të tjera, por unë mora thjesht një pjesë të vogël të atyre që kanë të bëjnë kryesisht me Shkodrën. Sepse këtu ishte edhe qëllimi më i madh dhe këtu ishte edhe ajo që Shqipëria është edhe sot e kësaj dite kaq sa është. Dhe këtu është edhe ajo që ne duhet kemi respektin e jashtëzakonshëm për mi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidentet amerikan, për mi interesat gjithmonë pro shqiptare që shteti më i fuqishëm i botës ka dhe për fat tonin do të ketë gjithmonë.